Për shëndetje, kjo është mësimi numër 18.000. Klikojmë Code Blocks. Ja, ku hap programi. New. Project. Console. Go. C. Mësimi. 18. Finish. E hapim. Dhe ja ku e hap kopja programit. Klikojmë Enter. Deklarojmë variablet int. Kemi thënë numri 1. Numărul 2. Atëherë, kemi thënë në printf, kërkojmë mesazhin që të fusim 2 numër plot, pra printf, vapa të rëmullakë dhe fajza. Atë pusni dhe numera të plot. Pusni dhe numera të plot. Ndëllin dhe gërate, i presi. Dhe kemi thënë, për futjen e numra nga tastiera, do përdorim scanf. Ajza. Kemi thënë, për integer, përdorim përqinje dhe. Dhe dëshkrujmë variablat pas tojza dhe presje. Numeri 1, presi, numeri 2. Atëherë e kam marru këtu end. Dhe këtu end. Ok. Mëllim dhe gjeratën. Shqim të në stanë të rojë. Atëhe. Kemi thënë se do nërtojmë if else kryesor. Atëhe. If klava kemi thënë numër një më i madh se i barabart me numri 2, pra numri 1 më i madh se i barabart me numri 2, me numri 2, klap gjerpruse, if numri 2 më i madh, if numri 1 më i madh se numri 2, pra kemi dy zgjidhje në këtë rast. Kështu else automatikisht do hapim klap gjerpruse, nuk është nevoja të vendosim kusht se programi e nën kupton atë. Else do shfaqet e kundërt e kësaj, pra numri 1 më i vogël se numri 2, sepse dy kushtet e para ka tre mundësi: ose numrat janë barabart, ose numri i parë më i madh se i dyti, ose numri i parë më i vogël se i dyti. Tek kushti if i kemi vendosur dy kushtet e para, pra numri i parë më i madh ose i barabart me dytin, dhe tek else ngel kushti i tretë,
që numri i parë jetë më i vogël se i dyti. Këtë e nënkupton programi dhe nuk ka nevojë për kushto. Thjesht shfaqet, ekzekutohet. Pra, kaq për momentin. Pra, do t'i themi, nëse brenda këtij trupi if kemi dy mundësi tjera. Pra, ose numri i parë do të jetë ose do të jetë më i madh se i dyti, ose i barabartë me numrin e dytë. Prandaj, brenda këtij trupi mund të zhvillojmë një if tjetër. Dhe themi if klapa trumëllata if numër 1 i barabart me numëri 2. Mas të shojmë numëri do të me i kemi kujdes për gabimet ortografike, sepse një gabim po të bëjmë, programi nuk i njeh. Ne të jemi shumë vëmendshëm. Atëherë, if numri 1 i barabartë me numrin 2, pra kushti i parë, çanoll, kemi thënë shfaq, printf klapa dhe to e zadish printf përqinje dhe e barabart me përqinje dhe kemi thënë ose mund shkrymë për para edhe një rezultati e rezultati dy pika, përqinje D barabart me përqinje D. Presi kemi thënë mastojzë dhe të shkruajmë variablet numëri 1, presje, numëri 2 dhe e mbyllim deklaratën. Pra, brenda kushtit ose deklaratës kryesore if else, brenda kësa if, kishim dy mundësi. Pra, numër 1 më i madh se i barabartë me numër 2. Dhe analizojmë edhe këtë me një deklaratë if else tjetër, brenda kësaj if. Dhe prandaj quhet laku if else. Dhe themi, marrim kushtin e parë if numër 1 i barabartë me numër 2, pra printo rezultati vlera numri 1 barabart me vlera numri 2 dhe else, pra në që se else ndryshe, në që se kjo së është e vërtet, të pohim së është i vërtet, do të na printohet, pra e kundërta numri 1 më i madh se numri 2. Se dy mundësi kishim kështu ose i pari më i madh se i dytë ose të barabartë. Ktu brenda këtij laku të vogël, mund ta nëse qym laku i vogël kjo, do të na ngelet kjo numri 1 më i madh se numri 2. Dhe themi printf thojza rezultati lasim dy pika për të ndarë përqinje D më malë se përqinje D jashtë tojzave shkurim variablat presje numër 1 presje numëri 2 e mbyllim deklaratën dhe çfarë na ngeli? Na ngeli deklarata kryesore. Atëherë
Nga tre mundësi që kishim, nëmri parë më i malë se i dyti, nëmri parë më i barabartë me dytin, dhe që ngellë programi automatikisht dhe në kupton se nëmri i parë dhe tjetë më i vogël se i dyti, pa patur nevoj që të vem kusht. Pra, printf, rezultati, përqinje D me vogël se përqinje D presje numëri 1 presje numëri 2 dhe e mbyllim deklaratën. Atëherë kemi deklaratën e parë, ose lakun e mallë nëse qujmë, apo nestit i thellës, është fillon me if këtu, me dy kushte, dhe përfunon me else të njëjtin drejtim, ja ku janë të njëjtin vijë. Dhe laku i dy, që është një tab i futur me brenda, dhe fillon ka nga dy kushtet e if kryesore, if sekondare nëse quajmë, pra krijon lakun e vogël nëse mund ta quajmë ndryshe, ose pra që është brenda lakut të madh. Dhe kjo nënkupton dy kushtet e lakut kryesor të kushtit parë të if. Pra if numri 1 i barabart me numrin 2 dhe këtu kemi kushti tjetër që numri 1 më i madh se dyshi e nënkupton automatikisht, nuk ka nevojë që ta deklarojmë këtë, por programi e nënkupton vetë. Dhe shohim, ta provojmë, ta ekzekutojmë. Shpresoj të mos kemi bërë ndonjë gabim ortografik. E klikojmë. Atëherë, si duket kemi bërë një gabim tek rrjeshti 7 thot. Okay. Një klavë që e bru se kishim harru këtu dhe për nësë në dilë. Atëherë, fusim dy numrat plot. 25, enter, 30. Ente. Rezultati 25 më vogël se 30. Atëherë, me që të kushti i parë nuk plotësohet ky kusht. Pra numri i parë nuk është më i madh se numri i dytë, as i barabartë. Programi ekzekuton direkt lakun else tek laku i parë, laku kryesor. Dhe rezultati thotë numri i parë 25 më vogël se 30. E nënkupton automatikisht. Të fusim dy numra të tjerë, të provojmë. Veproni njëkohësisht edhe ju duke përdorur code blocks për t'i kuptuar. Fusim 50 dhe 20. Dhe ja rezultati 50 më madh se 20, programi na tregon. Pra automatikisht ka ekzekutuar këtë else këtu ndryshe. Pra e ka analizuar, është plotësuar kushti i parë këtu e jo kjo else dhe brenda këtij kushti i parë është zhvilluar një if else tjetër, një lak i vogël që quhet. Dhe kushti i parë tek laku i vogël është nëse këto numra janë të barabartë, nuk janë. Përderisa se janë barabartë, kemi dy mundësi, ose janë barabartë ose i pari më i madh se i dyti dhe ekzekuton direkt else i pari, numri i pari më i madh se i dyti dhe na jep 50 më i madh se 20. Ta mbyllim, provojmë edhe një shembull kur numrat janë barabartë. Dhe ja fusim numrin 10, enter 10 dhe i themi enter dhe ja, rezultati 10 barabartë me 10. Rezultati përqindet dhe barabart me përqindet dhe pa 10 është barabart me 10 dhe na ekzekutohet këto. Me kaq për sot, mirë pafshin në mësimet e ardhshme.